Policia! Ja saben que estamos aquí. Për herë të parë në Shqipëri, aktori me famë botërore nga seriali La Casa De Papel, intervistë ekskluzive për Report Televizion. I'm speaking you from Albania. Come on, man. Next question. Luka Peros, I njohur si personazhi Marsella, në serialin më hit në Netflix, vjen në një rrëfim të jashtëzakonshëm. The reaction of the audience all around the globe, all around the world is very positive. Para el coche. No se arroga, Alicia. Prebaskenat dhe shumë detajet e një seriali që rëmbyen zemrat e miliona shikuesve, këtë të shtun, ora 20:55 në emisionin Kohë, me gazetarin Ermal Qori. Dua Shqipëri. Yeah. Thank you.